Eni Çobani rrëfen si asnjëherë më parë historinë nga jeta e saj. Punoja si pedagoge, vieri mbyllte telefonin sekretares së universitetit dhe shkaku B. Eni Çobani ka treguar një histori që i ka ndodhur shumë vite më parë me vierin për çështjen e mbiemrit. Sipas Enit, ajo ka qenë ndër të pakta ndër të parat gra në 98-ën që ka mbajtur mbiemrin e saj dhe jo të bashkëshortit, por me sa duket, në fillimet ka qenë pak e vështirë për vjerin e saj që të mësohej me këtë fakt. Ajo ka treguar kur punonte si pedagoge, e merë në telefon sekretaria departamentit dhe përgjigjet vjeri. Kur i drejtohet me mbiemrin Çobani, a i ambyll telefonin duke i thënë se i ka rënë gabim. Moderatoria ka pyetur, gruaja duhet të mbaj mbiemrin e burit? Eni Çobani përgjigjet. Ja ke bërë pyetjen një zonje që unë besoj se duhet të kem qenë nga të parat, e këtë duhet të themi një çik publikisht se këtë mbiemrin unë e mbajta më duket nga të parat në 98-ën. Kam një histori të bukur me këtë. Në kohën kur kam qenë pedagoge në fakultetin e drejtësisë, s'kishim celular, edhe merr sekretaria për një mbledhje që kishim të departamentit. Unë kam qenë pedagoge në departamentin publik. Merr sekretaria e departamentit dhe thot, më falni familja Çobani, i vjen i prekur nga kjo gjë, i thot, jo, e keni gabim, dhe i mbyll telefonin. Unë në fakt dëgjova diçka, i thash, babi, çfarë ka? Më tha, se që më mori një vajzë dhe tha familja Çobani. Ne jemi familja Shehu, nuk jemi familja Çobani. I thash, po me siguri, duke lidhur me mbiemrin tim, nuk e ka ditur këtë gjë. Nuk e mora vesh nga mori, ka thënë, por ndoshta merë prapë. Sigurisht, më pas edhe ata e mësuan dhe në një rast të dytë që kemi pasur një problem me ambulancën, pra duhet të vinte urgjenca, edhe insistonte babai Avenirit, thoshte thuaj tek shtëpia e Enit Çobanit. I thash, gjyshi për çfarë? Po s'ka gjë se kështu të njohin ty, Enit Çobani.